Selam aleikum, e gjinderuar. Ditët e të fundit po flitet edhe për flitet se te libri mbroja muslimonit disa prej haditheve të cilët janë të cekur ati janë daif. Të dopta nëse është ashtu cilët janë Allah të shpërblejt. Pa kjo është ishtjadi ulemove të hadith. Ka hadithet për nga merit Allah si disa djetar i kanë konsideru të sakta e disa djetar i kanë konsideru të dopta. Pra në mbrojnë e muslimonit mund me pas të një hadith të dopt që mi po nuk prish pun për shkak se mbroja muslimonit të dhikar e në qështjen e dhikrit nuk ka regula, nuk ka halal dhe haram që duhet të shtrëngu atë shumë për këtë arsie vepro me gjitha ta nuk ka problem.